përshëndetjet e dashur miq, mirë se erdhni në kanalin tim në kuzhinë me zonën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur të përgatis pul tepër thjesht në përgatitje, por me plotësia. Pra pul me perime. Si perime kam zgjedhur brokolin, lulelakrën dhe tre karrota. Kjo është një recetë që mund të përdoret si recetë kryesore, por njëkohësisht mund të përdoret edhe në tavolinën e festave të fundvitit si recetë shoqëruese. Për përgatitjen e kësaj kam marrë një pul mesatare, siç pe shikoni. 200 g lule lakër, 200 brokoli dhe 3 karrota. Kurse për erëz kam marrë trunzën, që e shkon shumë recetës së pulës, piperin e zi, kripë edhe vaj. Vazhdojmë me përgatitjen. Në fillim unë kam marrë tavën që do ta vendosim pulën për pjekje dhe do të vazhdojmë me perimet. Do të bëjmë prerjen e karrotës në formë rrethore, jo shumë të mëdha, as shumë të vogla, pra mesatare. Brokolin do ta bëjmë kështu, pra unë kam qef që mos ta prishim formën, ta lëm kështu tufa tufa si ç'është, jo shumë të vogla. Edhe lulelakën do ta vendosim si brokulin, pra do ta lëm në pjesë të mëdha, nuk do ta zbulojmë, thjesht do t'ja presim për cilin dhe do ta vendosim në tufa siç e ka formën e vet. Vendosim edhe lulelakën tek tava. Do t'i hedhim 2 lugë vaj sipër perimeve. Tani do të hedhim një sasi kripe, jo shumë të madhe, thjesht sa për të kërposur, sepse edhe lëngu i pulës që do të marinohet, do t'ju bindë nga si për, por thjesht sa për t'ja dhenë pak shijen. Sa kap me dy gishta, edhe pak piper. Hedhim një lugë gjysë çaj trumës. Hedhim piper me tami një lugë kafje. Pra një lugë kafje, piper i zi dhe një lugë gjys krip. Gjithë një lugë qaj. Dhe 2 lugë gjele vaj. Sepse nuk është pule madhe, në qofë se kemi pulen matë madhe, mund të ashtojmë sasin e erëzave dhe më tepër. I përzimi të razojmë bashkë. Kemi vendosur dorezën dhe tani do të bëjmë marinimin e pulës. Marinimin e pulës tam do ta bëjmë në çdo cep. Sepse kjo jep shije. Tani do të bëjmë edhe lyrën brenda pulës, pra. Do ta hedhim salcën tek dora dhe të ta hyjm nga brenda në gjithë anët. Krahët të pulës do t'ja futim nga poshtë kështu, për t'ja dhënë formën më të mirë gjatë pjekjes, pra, poshtë kulisit. Dhe këmbët do t'ja lidhim me ndime një spangëje. Tani do t'a vendosim si për përimeve, dhe është e gatshme për ta vendosur në furrë. Në furrën e pranguar në 220 gradë për 60 minuta. Ja, pra, sa bukur është pjekur edhe pula, do ta lëm të ftohet për disa minuta dhe do ta bëjmë prerjen në mënyrë që ta zbukurojmë sa më mirë për tavolinën tonë. Kjo ishte receta shumë e shpejt në përgatitje, por me plotësie, një recetë plotësuese që du të jetë në tavolinat e festave të fundvitit. Ju faleminderit që më ndoqët, dhe në qoftë se ju ka pëlqyer mënyra si unë përgatita këtë pulë, mos harroni të bëni subscribe të kanalin dhe like dhe të më ndiqni në rrjetet sociale, në Instagram dhe në Facebook.
Mirupafshim dhe shihemi shumë shpejt në videon e radhës.